Të martën një supermarës shprehu interesimin për të bler aksionet e klubit të Vllaznis, që në vitet e fundit po kalon një kalvar të gjatë vështirësishe dhe probleme që lidhen me pjesën e ekonomisë. Alban Xhaferi, distributori i kompanisë japoneze Fujifilm për Report Televizion, zbulon planin që ka prezantuar në Këshillin Bashkiak dhe kryetares Voltana Ademi. Ne kemi prezantuar plan që gjithmonë brenda një periudhe 3-5 vjeçare të ecim me idenë konkurrimit për tituj dhe pse jo edhe të ecim me idenë pjesëmarrjes në Kupat e Evropës. Dhe gjithashtu të rindërtojmë akademinë, e cila Shkodra ka një potencial të paeksplorum tek pjesa e akademisë të trive. I pyetur se në që fazë janë bisedimet për blerjen e klubit të Vllaznis, Xhaferi përgjigjet. Kam pasur disa takime me kryetaren e bashkisë, zonjën Voldana Ademi, të cilët kemi diskutuar në mënyrë të hapur për këtë mundësi, siç e dinë edhe gjithë publiku i Shkodrës, kryetaria e bashkisë ka dhënë një premtim që ka thënë brenda afatit të saj ka shpreh premtimin për ta quajtur drejt privatizimit ekipin e futbollit Vllaznia. Që shpresojmë që këtë jetë momenti që bashkia Voltana Ademi ta marrë premtimin e saj dhe të shkojmë drejt procedurës të ndarjes aksioneve. Por sa përqind të aksioneve pretendon të blejë kompania në fjalë? Në idenë të eme, unë mendoj që bashkia duhet të jetë pjesëmarrëse. Vazhdim, domethënë, në një strukturë të re aksionere, me një përqindje normalisht më të vogël se sa ofruesi po qëim. Domethënë, ne pretendojmë 51% të aksioneve, gjithmonë për të pasur një drejtë vendimore dhe për të realizuar planet tona. Për sa i përket problematikave që Vllaznia ka patur vitet e fundit, Xhaferi thotë se është në DNA edhe të një borxhi të madh që klubi ka. Unë duhet të theksej se klubi ka një trashëgimi të madhe borxhit dhe ka një bilanc shumë negativ. Kjo është duhet të theksu, sepse janë faktet janë qarta dhe normalisht kjo është një problem. Kjo është një problem edhe për një aksioner që do hyjë aty. Por gjithmonë jam i mendimit dhe jam optimist se me një bëmi një plan i tri, problemet pastaj do të vinë duke u zgjidhë dhe duke u përmirësuar. Xhaferi për blerjen e klubit të Vllaznis e thotë se është konsultuar me futbollist, trajner, njohës të futbollit, biznese dhe vetë presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit.